Mirëmbrëma sërish dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Nga ora 18 nuk lejohet asecja e këmbësorëve. Ndërkohë kryeministri Rama njoftoi sot një mas për të gjithë pensionistët, të cilët sipas tij nuk duhet që të dalin nga shtëpia. Kush nuk ka fëmijë, shërbimi do të bëhet nga strukturat e shtetit. Rama tha se brenda javës do të jetë plani i garancisë financiare për të garantuar pagat e atyre që kanë lënë punën. Në 24 orët e fundit janë zbuluar edhe 9 raste të reja me COVID-19. Shumica e tyre janë në Tiranë, duke quar numrin e përgjithshëm në Shqipëri në 51, 4 nga të cilët janë mjek dhe infermier të sanatoriumit të Tiranës. Një fshat i tërë është futur në karantinë në Roskovec pasi 2 antarë të një familje rezultuan me koronavirus. Bashkia kërkon që banorët e fshatit Mbërës të vetë izolohen, duke qenë se 2 të prekurit kanë pasur edhe kontakte të ngushta me banorët e fshatit, por këta të fundit thonë se nuk kanë frikë nga COVID-19. Disa produkte ushqimore dhe farmaceutike janë shtrëngtuar për shkak të kërkesës madhe që ka tregu që nga nisja e pandemisë së koronavirusit. Zyra e tatimeve ka nisur kontrollet në të gjithë vendin, ndërkohë disa produkte si maskat nuk gjenden më. Autoritetet në Itali publikuan bilancin e fundit dhe 24 orët e fundit numri viktimave është 349, ndërsa në total shkon në 2158. Ndërkohë në Greqi janë 352 raste, ndërsa masat bëhen çdo ditë më të forta. Në Prishtinë numri të prekurve është 15. Nga ora 18 nuk lejohet asecja e këmbësorëve dhe të gjithë ata që do të thyen këtë rregull do të gjobiten. Ndërkohë kryeministri Rama njoftoi sot një mas për të gjithë pensionistët, të cilët sipas tij nuk duhet që të dalin nga shtëpia. Lidhemi me Muhamet Veliun. Muhamet, apo respektohet ky izolim në shtëpi për të mos dalë nga shtëpia pra pas orës 18? Genta mirëmbrëma, ka kaluar 1 orë 30 minuta nga nisja e aplikimit të masës më të re për të ndaluar qytetarët në për rrugë. Këto momente që unë jam duke raportuar ndodhem në kryqëzimin e rrugës Elbasanit. Operatori Eno Çushlari na sjell këto pamje se si duket kjo zonë e Tiranës, një zonë e cila në këtë orë të mbrëmjes është tejet e populluar. Nga një vëzhgim që unë kam kryer Genta që prej orës 18 në zonat të ndryshme të Tiranës, pikërisht kjo masë e re është duke u zbatuar nga qytetarët, por ka tek tuk edhe qytetarët të cilët ecin në për rrugët e Tiranës. Sa kaq Genta vlen për të theksuar një njoftim i fundit i policisë së shtetit, ku thuhet se orari i lëvizjes nga ora 6 të mëngjesit deri në ora 8 të mëngjesit dhe pasdite nga ora 16 deri në ora 17 nuk është për lëvizjen e lirë të qytetarëve, por për personelin, punonësit e ndërmarrjeve prodhuese, të cilët do të lejohen të kenë aktivitet sipas konfirmimeve të bëra nga policia e shtetit, si dhe për punonësit e institucioneve shtetërore të pajisur me dokumentin e identifikimit. Në këto orare nuk lejohet lëvizja e lirë e qytetarëve dhe automjeteve. Ndërkohë, të gjithë ato automjete të cilat nuk kanë autorizim përkatës, do të hiqet leja e drejtimit për 3 vjet, sikurse do të sekuestrohet edhe automjetet. Ndërkohë, të gjithë qytetarët që kanë nevoja urgjente mjekësore duhet në mënyrë që të lëvizin dhe të shkojnë në spitale apo për nevoja të kësaj natyre, duhet të telefonojnë numrin 129 dhe numrin 112. Po, Genta? Kemi përshkallëzim, le të themi, të kufizimeve. Ndërkohë të gjithë pensionistët do të duhet të mos dalin. Një tjetër urdhër për të frenuar përhapjen e koronavirusit tek kjo grup mosh me risk. Apo jo, Muhamet? Po, Genta, ka qenë kryeministri Edi Rama paraditën e sotme përmes një postimi në Facebook që ka paralajmëruar këtë masë të re e cila prek
edhe pensionistët. Ndërkohë, për ata pensionistë të cilët janë të vetëm dhe nuk i kanë fëmijët e tyre, pra nuk jetojnë me fëmijët e tyre, sipas kryeministrit Edi Rama, kryefamiljar në qytetet duhet, pikërisht pra këta pensionistë duhet të shërbehen në vajtje ardhjet për shpezat ushqimore dhe farmaceutike nga fëmijët e tyre. Ata që nuk i kanë fëmijët në të njëjtin qytet do të shërbehen nga shteti përmes skuadrave të përbashkëta të bashkive dhe qeverisë. Pak më parë, kryeministri Rama përcolli një mesazh, Muhamet, në lidhje me situatën. Cilat ishin pikat kryesore? Genta, në fillim të këtij videomesazhi, kryeministri Edi Rama deklaroi se durimi jon do të testohet rënd këto kohë. Për sa i përket kufizimeve, ai tha se janë jetike për vetë situatën në të cilën jemi duke kaluar. Kjo do të jetë një luftë jo e shkurtër, ka paralajmëruar kryeministri Edi Rama, duke theksuar se askush nuk e di sa mund të zgjasë. Ka kapur gafil fuqit më të mëdha ekonomike në botë. Po ashtu kryeministri tha se vendimi për mos mbylljen e aktiviteteve prodhuese duhet të shoqërohet me masa mbrojtëse për punonjësit. Gjatë ditës së djeshme, Genta, Top Channel dhe mediat të tjera kanë ngritur shqetësimit e bizneseve, ato biznese të cilat janë mbyllur, se si do procedohet më tej. Madje ka patur dhe punonjës të cilët kanë telefonuar në Top Channel në rubrikën Ti raporton, pasi punëdhënësit u kanë thënë se do kenë probleme me pagat. Se si do të zgjidhet ky problem, kryeministri Edi Rama ka folur dhe për këtë, e ndjekim bashkë. Sikur shërbimi shëndetësor, ushqimet, ilaçet, dritat, uji, siguria, pensionet, rrogat e atyre që sot janë punë po në shtëpi, por s'mund të jetojnë muajin tjetër vetëm me ajër, kuptohet. Të mos vareshin nga parat që prodhon zinxhiri ekonomik i vendit, po të vinin nga qielli. Atëherë me drejtën e Zotit, unë që më qelloj të jem sot lideri juaj dhe që edhe sikur t'jap çdo gjë që kam, nuk kam si ikë kësaj përgjegjësie, duhet varesha nga këmbët madje në Sherin Skënderbej për mos mbylljen e të gjitha veprimtarive prodhuese. Por ju lutem të gjithë ta kuptoni, se të mbyllësh aktivitetin prodhues sot është njësoj si të heqësh gjithë Shqipërisë pas 2 apo 3 muajsh aparaturën e frymëmarrjes drejtuar që mban në jetë një organizëm në gjendje të rëndë pas infektimit nga ky virus, i cili po sprovon jo vetëm trupin dhe trurin ton, po sprovon Shqipërinë. Kjo do të ishte vetvrasja drejtuar e një populli tërë dhe kjo nuk ka për të ndodhur. Asnjë vend, as edhe një vend nuk është gjetur i përgatitur me të gjithë sasinë e nevojshme të maskave për përdorim masiv dhe respiratorëve mjekësor për pacientët në gjendje të rëndë. Kudo është shpërndar tani më stoku i ashtu quajtur këtu i skaduar dhe po ngrihet në shpejtësi marrëmendse një industri e tërë për prodhimin e maskave, ashtu si kundër vendet kanë ndaluar qyshherët eksportet e materialeve mjekësore që duhen në përballimin e kësaj situate. Ata që kanë një rrogë për të marrë në fund të marsit, në ato hallkat ekonomisë që janë kputur përkohësisht, ne do t'i lëmë në dorë të pronarëve të sipërmarrjeve private. Në asnjë mënyrë. Sipërmarrjes nuk mund të delegohet mandati i solidaritetit shoqëror që zgjedhjet e këtij vendi ja kanë dhënë qeverisë që unë drejtoj. Dhe më kanë besuar mua kur kanë shënuar kryqin në krah të emrit tim fletën e votimit. Atë kryq unë e kam mbajtur në çdo ditë të rrugës që kemi bërë së bashku, me mirënjohje, me përkushtim dhe me vetdijen e plotë se nuk është asgjë tjetër po privilegji për të mbajtur barrën më të madhe në familjen shqiptare dhe të mos lënë kurrë vetëm, pa bërë kurrë asnjë dallim mes atyre që më kanë dhe atyre që nuk më kanë votuar. Prandaj, konkretisht, ne do të kemi shumë shpejt brenda kësaj jave planin e garancisë financiare për pagat e të gjithë atyre ndër ju që ju përgjigjet thirrjes për luftë duke lënë punën për të futur në llogarin e shtëpisë tuaj. Ishte një pjesë e mesazhit të kryeministrit të dhënë pak më parë. Në kaq në 24 orë të fundit janë zbuluar edhe 9 raste të reja me COVID-19, shumica e tyre janë në Tiranë, duke quar numrin e përgjithshëm në Shqipëri në 51, 4 nga të cilët janë mjek dhe infermier të sanatoriumit të Tiranës. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë sërish bëri thirrje për kujdes dhe i kërkoi qytetarëve që të qëndrojnë brenda.
në 24 orët e fundit janë testuar gjithsej 31 raste personash të dyshuar, të cilët janë qytetar dhe personel shëndetësor. Nga këta janë konfirmuar pozitiv 9 raste. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar gjithsej 563 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 51 raste. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Durrës janë 5 raste, në Tiranë 34 raste, në Lushnjë 2 raste, në Elbasan 2 raste, në Fier 6 raste dhe në Rogozhin 2 raste. Prej tyre, 20 janë të shtruar në spitalin infektiv. Në terapi intensive janë 3 qytetarë, për të cilëve një është në respiracion të drejtuar. Në vijim të hetimit epidemiologjik, të filluar ditën e djeshme, në Spitalin e Sëmundjeve të Moshkrive Shefqet Ndroqi, kanë dalë pozitiv 4 raste personel shëndetësor, 1 mjek dhe 3 infermier, të cilët kanë qenë në kontakt të ngushtë me pacientin, i cili aktualisht po trajtohet në Spitalin infektiv dhe që më herët ka qenë i shtruar në Spitalin Shefqet Ndroqi. Siç që kemi njoftuar, nga gjurmimi kryer, ky pacient është vizituar në spital nga një i afërm që i vinte nga Italia, nga zonat e prekura me COVID-19 dhe që nuk e ka dhënë këtë informacion tek stafet mjekësore. Një fshat i tërë është futur në karantinë në Roskovec pasi 2 antarë të një familje rezultuan me koronavirus. Bashkia kërkon që banorët e fshatit Mbërës të vetë izolohen, duke qenë se 2 të prekurit kanë pasur edhe kontakte të ngushta me banorët e fshatit, por këta të fundit thonë se nuk kanë frikë nga COVID-19. I infektuari i fundit me COVID-19 nga Fieri që rezultoi pozitiv gjatë 24 orëve të fundit ka marrë pjesë pak ditë më parë në një ceremonim varrimi në fshatin Mbërës në Fier. Pavarësisht kësaj, banorët e zonës ende nuk janë vetë karantinuar edhe pas kërkesës së bashkisë. Të pyetur nga Top Channel, ata përgjigjen se janë koshient që i kanë dhënë dorën dhe janë të shqetësuar, por nuk do të karantinohen vullnetarisht. Thonë se thashë theme janë, nuk e ditë të vërtetën që ka qenë me të Durrësit në një avion që ka vdekur. Ju ndjeni të rrezikuar si banor të Mbërësit? Po çfarë të them, nëse ai ka pasur ashtu. E ship, ka qenë infektuar, edhe takoj këtë zotin e shtëpisë, ne e takuam tërë zotin e shtëpisë. Gjithë me fshatit. Aktualisht u shoh që jeni pa maskë dhe pa masa mbrojtëse. Po maskë kam këtu se s'kam maskën, e rakin me vete, ja paguria rakis me vete. Edhe unë ishem i vdekje sot. Ta diç, kam shkuar me to. Kisha çështjen e xhaxhait, na kurin. Jeni frikë që veni në këto. Po çfarë po të vdes ta dalë atë që gen time që më ka rritur atje mos ta çojnë ta varros. Po ishte fshati gjithë atje, plus miqë dhe plus. Në një mënyrë është infektuar gjithë fshati nëse. Po gjithë fshati. Po ai takoi me njerëz të tjerë, ne takoi me njerëz të tjerë. Se s'po të takoj vetëm atë. Unë ku takova 5 tjerë. Si vetë gjithë poshtë me ai. Ai s'ka takuar me para me ata të tjerë të ne. Ai ka takuar me të tjerë të ne. Çifti i bashkëshortëve nga fshati Mbërës i Roskovecit janë kthyer më 6 mars nga Italia. Ata jetojnë në Fier, por kanë të afërmit në Mbërës. 61 vjeçarja ka edhe një dyqan ushqimor në lagjen 1 Maj në Fier. Ajo qëndroi 2 ditë në repartin e patologjisë të Spitalit Rajonal Fier, derisa erdhi përgjigja se ishte prekur nga koronavirus. 18 mjek, infermier dhe sanitar që i kanë shërbyer 61 vjeçares, prej 2 ditësh janë vetë karantinuar. Por si është jeta në vetë izolim? Kolegja Rudina Muça do të na tregojë më shumë. Këshilla numër 1 që e japin mjekët është që të qëndrojnë në shtëpi dhe të lajnë sa më shpesh duart. Ne sot do të shkojmë në shtëpinë e një zonje e cila respekton me përpikmëri këto këshilla. Vera Miloti për më shumë se një javë është mbyllur në shtëpi, që në momentin që në Shqipëri ka ardhur rasti i parë me koronavirus. Do të shkojmë në shtëpinë e saj për të parë se si e plotson ditën ajo. Vera, përshëndetje. Kemi ardhur të mësojmë si e kalon ditën, duke respektuar dhe të gjitha rregullat. Rregullat e distancës patjetër, ndroni mund vini, ndroni me gjithçka. Vera, si e kalon ditën në shtëpi, duke qenë se ti respekton këshillat e mikëve dhe thirrjen e Ministrisë së Shëndetësisë. Ne duhet të qëndrojmë në shtëpi të izoluar. Të izoluar nuk mund ta them se në shtëpi nuk je izoluar, je në shtëpinë tënde. Nuk mund ta quaj izolim në shtëpinë tënde. Unë qohem në mëngjes, puna parë ajros shtëpinë. Pastaj mbyll dritaret, merrem me mëngjesin, hap televizorin që më mjes,
tash së shpejti do filloj të shkruaj, se koha më duket se po është e përshtatshme për të shkruar një kujtimet e mia të jetës time. Vizitat të afërmit i bëni në këtë kohë? Në asnjë mënyrë. Këto ditë nuk duhet as të shkëmbejmë vizita me njëri tjetrin, por gjithmonë me telefon, me Skype, edhe me vajzat që i kam në Itali flas 3 herë në ditë, më japin këshilla, mami ke kujdes, se njëra gjendet në Venecia, tjetra në Firenze, tjetra në New Jersey. Keni frikë nga koronavirusi? Jo, frikë nuk është se kam, por do të ruhem. Ai është një mikrob, është një infekcion. Dhe ajo merret duke qenë afër me njëri tjetrin. Të qëndrosh në shtëpi nuk është... Jo, nuk është stres. Nuk është stres. As izolim nuk quhet në shtëpinë tënde. Izolim quhet të fusin në një sallë ose në një, ku të them unë, ajo quhet izolim. Ta fusin gjithëve në një ambient, fatkeqësia ato që janë nëpër spitale. Ai mund quhet një farë izolimi. Po jo ne që jemi nëpër shtëpi, i kemi kushtet. Kemi televizorin, kemi Skype-in, e ndjejmë veten shumë mirë. Ndërkohë që rrugëve të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë këto ditë ka pasur të moshuar që fatkeqësisht nuk po e marrin seriozisht rrezikun për veten dhe të afërmit e tyre, në qendrën e të moshuarve në Tiranë ka më shumë disiplinë. Të moshuarit janë në karantinë së bashku me personelin që ju shërben. Ndjekim Elda Mengën. Janë grup mosha më rrezikuar nga COVID-19, por të moshuarit i shohim të dalin pa frikë në rrugë. Shpeshherë është dashur edhe ndërhyrja e policisë për t'i futur në shtëpi. Në shtëpinë të moshuarve, bashkëmoshatarët e tyre janë karantinuar bashkë me stafin, i cili kujdeset për ta. Dalim këtu në borë, ruhemi domethënë shteti edhe qeveria kujdesohet për neve, bravo i qoftë, na mbylli brenda dhe ne jemi detyruar të rim këtu, se mosha jonë shumë e prekur. Sa më lehtëshëm. Sa më lehtëshëm. Kuptoj se izolimi është një çik i vështirë, por mundohemi ta kalojmë. Gjendja shëndetësore e 41 banorëve të kësaj shtëpie është shumë e mirë, ndërsa për një periudhë 2 javore janë anulluar takimet me familjarët për arsye sigurie. Të gjitha farmacit janë në punë të pandërprer, ato po furnizojnë me ilaçe, ndërsa ka një kërkesë të shtuar për dezinfektant, ndërsa maska nuk ka më. Ndjekim Kristi Gongon. Një nga masat administrative gjatë kozjatës së COVID-19 të miratuara nga Këshilli i Ministrave është edhe mos ofrimi i shërbimit nga farmacit, tregtuesit me shumicë apo prodhuesit e barnave, të cilët do të gjobiten me vlerën 10 milion lek deri në 50.000 lek, në rast se nuk ofrojnë shërbimin, si dhe do të ketë bllokim të veprimtarisë dhe heqjen e licencës në 3 vjet në rast se do të ketë përsëritje. Por ne shikojmë që farmacit kanë bërë njoftime në lidhje me mungesën e maskave dhe pavarësisht se ato janë në gatishmëri për të ofruar shërbimin ndaj klientëve, nuk ka maska apo disinfektues. Për më tepër do të zhvillojmë një intervistë me farmacisten Teuta Maçi. Kur u shfaq lajmi që kishte përhapje dhe persona nga Kina vinin në Shqipëri, që atëherë filluan njerëzit të kërkonin maska dhe po ashtu kërkuan edhe maska për të çuar në Kinë. Pra kishte edhe shumë persona të cilët vinin merrin maskat që kishim ne për t'i transportuar drejt Kinës. Tani nga to maskat për fëmijë? Maska 100%. Okej. Sa do të zgjas kjo mungesë? Nuk e dim. Nuk ka absolutisht asnjë të dhënë mbi kohën në të cilën parashikohet të zgjas kjo mungesë, sepse nuk është vetëm një problem shqiptar. Ka problematik në lidhje me mungesën e disinfektuesve apo vitaminave? Dezinfektues ka për momentin, nuk ka me shumicë, por nuk kemi ende në kushtet që nuk kemi dezinfektues siç është në rastin e maskave, dhe vitamina ka. Ndoshta nuk janë vitaminat që janë më shumë të përdorura, më së shumti sepse ato mbaruan të parat, por ka ende vitamina të formave të ndryshme në treg, të cilat mund të përdoren si suplemente në rastin e nevojës. Ndërkaq zyra e tatimeve ka nisur një kontroll masiv në tregje për të parë se si tregtarët kanë rritur çmimet e shitjes produkteve. Ndjekim intervistën e realizuar nga Klodian Tomori me drejtuesen e zyrës së tatimeve. Tatimet janë duke verifikuar të gjitha ankesat e qytetarëve për bizneset që abuzojnë me çmimet. Deri tani kemi marrë 137 ankesa në të gjithë Shqipërinë, por kryesisht në qarqet e Durrësit dhe të Tiranës. Këto ankesa i kemi verifikuar me grupet e terrenit, me qëllim që të ndalohet abuzimi me rritjen e çmimeve. Ne po mbajmë akte konstatimi
duke përcaktuar çmimet dhe çmimet e shitjes dhe çmimet e blerjes. Në vijim të kësaj, bazuar dhe në aktin normativ, organeve kompetente do të dërgohen këto informacione, të cilët do të marrin masa për të vendosur penalitetet në bazë të aktit normativ. Sipas drejtoreshës së tatimeve, inspektorët do të kontrollojnë të gjithë zinxhirin tregtar të mallrave të domosdoshëm, jo vetëm tek pikat e pakicës. Ankesa kanë ardhur për raste tregjesh ushqimore, të cilat ne i kemi verifikuar dhe përveç verifikimeve në tregjet ushqimore në pikat e shitjes fruta perimeve, kemi kryer verifikime dhe në grosistët e tregtimit të fruta perimeve në Tiranë dhe në Durrës. Dhe aty kemi mbajtur akte konstatimet përkatëse dhe penalitetet përkatëse me qëllim që të mbrojmë konsumatorin ndaj çdo lloji abuzimi. Deri tani tatimet kanë zbuluar rreth 57 shkelje, proces verbalet e të cilave janë dërguar Komitetit të Mbrojtjes së Konsumatorëve në Ministrinë e Financave. Është ky komitet së bashku me Policinë e Shtetit që do të vendosë edhe penalitetet për bizneset që kanë abuzuar me çmimet, sipas aktit normativ të qeverisë, por autoritetet tonë se synimi i tyre nuk është vendosja e gjobave. Ne kemi mbajtur 57 akte kontrolli, të cilat kanë qenë kryesisht për shkelje të legjislacionit tatimor. Megjithatë, qëllimi i përbashkët është ndërgjegjësimi i bizneseve ndaj ndalimit të abuzimeve. Për këtë arsye është ngritur dhe një task force. Përmes një akti normativ, qeveria ka vendosur që çdo biznes i cili konstatohet se ka abuzuar me çmimet të dënohet deri në 5.000 euro gjob dhe nëse shkelja përsëritet, atëherë i hiqet licenca. Dhe pikërisht në këto ditë të karantinës janë rritur çmimet në fakt, sidomos të agrumeve që janë më të kërkuarat. Ndjekim bashkë Rudina Muçën. Koronavirusi në vendin ton shkaktoi rritje të çmimit të frutave e perimeve në vend, abuzimet më të mëdha qenë me ato prodhime bujqësore të cilat rekomandojnë mjekët. Sipas tregtarëve, çmimi i limonit dhe i portokallit nuk është rritur sepse shqiptarët janë izoluar në shtëpi dhe kërkojnë që këto fruta t'i konsumojnë më shumë, por sepse këto fruta nuk janë të stinës. Çmimet kanë ndryshuar që nga shpërtimi i epidemisë? Ja, këta çmime kanë qenë këtu 3-4 vjet. Në mall eksporti, limoni, portokalli, ja fusin kot, çmimet janë rritur, nuk janë rritur. Po çmimet normal janë, normal. Tash çdo gjë shkon pas sezonit vet. Ka lloj cilësisht. Çmimet varet edhe sipas stinës. Nëse kanë kohën e prodhimit, kanë çmim më të lirë. Tani për shembull këto janë të stinës, edhe pak ndiko kjo që ka fluks gjithë me ble. Nëse po e morëm shtoj të shitet. Brokoli, lule, lakra. Po të s'kan ditë çmim lëvizja, ata që s'kan qenë. Sa është çmimi i portokallit, i limonit? 100 lekë portokall, 2500 limoni, 600 lekë molla. Para se të vinte koronavirusi, para epidemisë. 100 lekë portokall. Tani ngrihet çik se ngrihet dorgan. 2300 marrësh 2500, 200 lekë limoni. Ndërkohë, konsumatori mendon tjetër gjë. Vetëm në numrin e gjelbërt brenda 24 orëve janë bërë 160 denoncime, ku 75% për tyre janë për tregun ushqimor. Portokalli, limoni, mandarinet janë rritur. Sa e morë portokallin? 1800. Dhe para se të shpërthente epidemia, sa ka? 800, 1000. Çfarë do blini sot? Vetëm fruta, mollë portokalle. Dhe si ju duken çmimet? Po, me 100 me 200 kaq kanë rritur. Në krahasim se kanë gjënë janë rrit një çik. Shumë të shtrenjta janë, po ç'a të bëjmë? Kush janë më shtrejt? Ja, janë rritur gjitha. Në fletoren zyrtare është publikuar akti normativ i cili merr masa të menjëhershme ndaj tregtarëve që abuzojnë me çmimet. Për tregtarët e pikës së shumicës, gjoba do të jetë deri në 5 milion lekë, ndërsa për tregtarët në pikat e pakicës, kjo gjobë do të jetë 100.000 lekë. Por nëse kjo vepër përsëritet, atëherë aktiviteti i tregtarëve do të mbyllet deri në 6 muaj për Top Channel nga tregu i zonës së kombinatit Rudina Muça. Bizneset prodhuese i kërkuan qeverisë që në këtë situatë nga koronavirusi të ndryhej urgjentisht për të lehtësuar pagesat e taksave, rilogaritjen e tatim fitimit, por edhe për të kontribuar për rrogat e bizneseve që janë mbyllur. Bizneset prodhuese i kërkojnë qeverisë të qartësojë urgjentisht kushtet ligjore me të cilat duhet punojnë në rrethanat e jashtëzakonshme që ka krijuar epidemia e koronavirusit. Rëndësishme janë masa që ne duhet marrim brenda në fabrika, brenda në aktivitetet tona prodhuese dhe kush janë masat që nga pranimi, hyrja dhe kalimi i punojësve në
në vendet e tyre të punës. Edhe mënyra se si neve do të kemi, le të themi, vendosjen tashmë të punojësve brenda në fabrikë. Ka fabrika të cilat e kanë linjën e prodhimit të përcaktuar vetë nga prodhuesi i linjës prodhimit dhe nuk mund të krijojmë distanca për shkak të kësaj gjëje. Pra, kush mund të jenë masat, si do higjenizohet, sa herë do higjenizohet, a do keni proces verbal kur të higjenizohet për shkak sepse nëse do të vini kontroll dhe ta kontrolloj. Pra ka nevojë për disa rregullime. Sipas Bashkimit të Prodhuesve, humbjet në ekonomi nga kriza e epidemisë do të jenë të mëdha, ndaj qeveria duhet të ndërhyjë urgjentisht për të lehtësuar biznesin, duke filluar nga shtyrja e pagesës së taksave. Kemi procedura për të kryer me shtetin. Fillojmë që nga deklarimet mujore. Dhe nuk janë thjesht deklarimet e TVSH-s, të sigurimeve apo të borderove, po ka dhe deklarime të tjera për shkak të aktiviteteve të ndryshme që kryen, që mund të jenë deklarime dhe për shkak lejeve licencave të caktuara. Që gjitha këto që nga dita që ka hyrë karantinimi në fuqi duhet të jenë të shtyra deri një periudhë po të njëjtë pas daljes nga karantinimi. Paralelisht bizneset kërkojnë dhe rilogaritjen e tatim fitimit, i cili parapaguhet në bazë të xhiros së vitit kaluar. Përveç shtyrjes së taksave, unë besoj që ka ardhur momenti për të rikalkuluar tatim fitimin për kompanitë të cilat kanë detyrimin ta paguajnë muaj për muaj, është bazuar mbi xhiron e mëparshme. Por kjo xhiro unë nuk besoj që këtë vit do ketë një rritje, do ketë patjetër rënje, kështu që rikalkulimi i tatim fitimit përveç shtyrjes do të ishte shumë mirë. Natyrisht që duhet që të ketë një lehtësi në dogana për sa përket pagimit të TVSH-s. Ne blejmë lëndë parë, ne blejmë produkte të gatshme dhe jemi detyruar sipas ligjit shqiptar që të paguajmë TVSH në doganë më një herë dhe pastaj ta rimbursojmë atë kur ne shesim tek i dyti ose i treti. Ndoshta në këtë moment ne duhet të shohim një variant tjetër dhe mund të jetë i përkohshëm. Pavarësisht se ne dëshironim që ta kemi përhershëm, që TVSH-ja për lëndët e para të paguaj vetëm pasi të jetë shitur. Ndërkohë që sfida më e madhe mbetet ajo e rrogave të punonjësve të bizneseve, të cilat kanë mbyllur punën për shkak të karantinës. Sipërmarrësit kërkojnë që edhe shteti të jap kontribut për të mbajtur këta punonjës me rroga. Së pari një rregullim për sa përket marrëdhënies për ato që kanë mbyllur. 2, pse jo të ketë një pagesë mbi pagën ose në pagë edhe nga shteti, dhe mund të jetë në masën duke filluar që nga paga minimale deri në një masë caktuar që shteti e gjykon sipas dhe buxhetit që ka. 3, sigurimet shoqërore, jo vetëm që të shtyhen, por sigurimet shoqërore pjesa e punëdhënësit të paguhet nga shteti, pra të amortizohet nga shteti ose mos t'i kërkohet. Tapi të jetë i përjashtuar. Kjo flasim për kompanitë të cilat kanë mbyllur. Sipas sipërmarrësve në kushtet e reja që ka krijuar epidemia, qeveria duhet të shikojë modelin e masave që ka ndërmarrë shteti italian për të ardhur në ndihmë ekonomisë dhe bizneseve. Edhe në Kosovë rastet me koronavirus vazhdojnë të shtohen. Aty është shpallur ndërka gjendja e emergjencës shëndetësore. Ndjekim Alberta Ashanin. Një çift i moshës 26 vjeçare janë personat e fundit të identifikuar me koronavirus në Kosovë, duke rritur kështu numrin në 15. Gjatë së hënës çifti ka ardhur nga Londra dhe janë ndaluar në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari për të shoqëruar në ambulancën për koronavirus, duke ju pamundësuar kontakti me të tjerët. Gjendja shëndetësore e tyre ende nuk dihet. Janë të dy të fejuar të ardhur nga Londra sot më datë 16/3/2020 me fluturimin direkt Londër-Prishtinë. Të dy kanë qëndruar në Londër nga data 4 mars deri më datën 16 dhe sot janë zbuluar nga shërbimet shëndetësore të aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari dhe të përcjell me autoambulancë për në klinikën infektive SHSKUK. Rastet janë me vendqëndrim nga fshati Korish, Prizren dhe tjetri nga komuna e Obiliqit. Në mesin e të hospitalizuarve 4 pritën të lirohen pasi sipas infektologut Valbon Krasniqi, gjendja e tyre është stabile, ndërsa në gjendje më kritike është 77 vjeçari nga Stublla e Vitis. Do të varet nga gjendja e tyre përgjithshme, që thash aktualisht është e mirë dhe nëse vazhdon kështu, unë besoj që disa prej tyre mund të lirohen qysh nesër në shtëpi. Vetëm i moshuari 77 vjeçar për momentin po ka nevojë që her pas here të marrë dhe oksigjen, pra her pas here është në oksigjenoterapi, mirë po nuk është në mënyrë të vazhdueshme gjatë kohës. Përveç në hospitalizim, 4 nga 15 të prekurit janë duke qëndruar të vetë izoluar në shtëpi, pasi nuk kanë përkeqësim të shëndetit.
duket bëhet fjalë për familjar të njërit nga tashmë të konfirmuar dhe nëse nuk me siguri duhet të jetë gjendja e tyre shëndetësore e mirë përderisa nuk ka pas nevojë të vinë në klinikë. Gati të shkurtit deri më 16 mars, IKSHPK-ja ka testuar gjithsej 263 mostra të dyshimta me virusin COVID-19. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. 352 raste të prekur me korona numërohen në Greqi, masat bën çdo ditë më të forta edhe atje. Lidhemi me Aleksandër Marku në Selanik. Aleksandër, mirëmbrëma, cilat janë të rejat e fundit nga Greqia? Pikërisht janë dhe 21 raste të reja që u komunikuan para 3 orësh, duke çuar numrin e përgjithshëm në 352 raste, 65 prej tyre trajtohen në spital, 9 në gjendje të rëndë, 10 persona kanë dalë nga spitali të shëruar krejtësisht. Tek 4350 persona janë kryer testet për sa i përket COVID-19. Për sa i përket masave të reja të qeverisë, prej ditës së mërkurë do të jenë të hapura vetëm supermarketet, farmacit, pikat e karburanteve, institucionet bankare, dyqanet e mishit, në përgjithësi të gjitha bizneset e vogla me artikuj ushqimor, pikat e servisit të makinave, të dyqanet e optikës dhe ato të telefonisë celulare. Gjithashtu 14 ditë karantinë do të ketë për të gjithë shtetasit që hyjnë në Greqi prej ditës së sotme. Ndërsa kryeministri Mitsotakis ka biseduar me kreun opozitës Aleksis Tsipras, pritet nga momenti në moment edhe vendimi i sinodit të shenjtë se si do të veprohet me besimtarët e krishterë ortodoks për sa i përket pjesëmarrjes së tyre në meshat e së dielës. Gjenta. Faleminderit Aleksandër Marku, direkt nga Selaniku. Ndërkaq që autoritetet në Itali publikuan bilancin e fundit dhe 24 orë të fundit, numri i viktimave është 349, ndërsa në total shkon në 2158. Ndërkohë, rastet janë shtuar me 2470 të prekur, duke quar në rreth 23.073 numrin total të infektuarve me koronavirus, ndërsa numri të vdekurve në të gjithë botën kanë shkuar në mbi 7.066 persona. E gjithë Europa ndërkaq është duke marrë masa drastike. Pikrisht për një vend të Europës që sapo i ka bërë të ditura masat, bëhet fjalë pikrisht për Britaninë e Madhe, ne do të kemi më shumë informacion tani pasi do të lidhemi me korespondentin ton atje, Arben Manaj, i cili do të na tregojë më shumë lidhur me masat që ka deklaruar kryeministri Johnson. Mirëmbrëma Arben. Mirëmbrëma Genta, kryeministri Johnson në konferencën e shtëpit parënjore, konferenca të cilat do të zhvillohen nga sot e tutje çdo ditë për shkak të rëndimit të situatës, i ka kërkuar britanikëve që nga sot e tutje të shmangin të gjitha takimet e panevojshme sociale dhe udhëtimet e tilla për të frenuar pikërisht përhapjen e virusit. Besohet që Londra është më afër pikut të përhapjes së kësaj epidemie krahasuar me pjesë tjera të Britanisë së Madhe, ndërkohë që të moshuarve duke filluar dhe pacientëve me patologji të rënda duke filluar nga kjo javë do të kërkohet që të vetë izolojnë për 12 javë, pra për 3 muaj. Është një gjendje e cila sapo vjen dhe po rëndohet. Aktualisht janë 55 të vdekur në Britani të Madhe dhe të infektuar 1543 veta. Besohet Genta se Britania e Madhe është aktualisht 3 javë mbas Italisë dhe pritet që situata këtu sa të vjen dhe do të përkeqësohet fatkeqësisht. Arben Manaj, unë falenderoj për informacionet që solle, sigurisht me thirrjen që të tregojmë të vëmendshëm për të mbrojtur të gjithë nga koronavirusi. Përfundojmë edicionin e mbrëmjes këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.